Investimet infrastrukturore në zonat malore kanë një rëndësi thelbësore për zhvillimin e qëndrueshëm dhe përmirësimin e jetës së banorëve. Këto investime sjellin avantazhe të shumta, duke përfshirë akses më të lehtë. Infrastruktura e mirë në zonat malore hap rrugë për akseset të përmirësuar të banorëve në shkolla, spitale dhe tregje, duke kontribuar në përmirësimin e ciklit të tyre të jetës. Investimet në rrugë mund të çojnë në rritjen e turizmit dhe të aktiviteteve ekonomike. Ato mund të ndihmojnë në ruajtjen e kulturës dhe traditave malore. Ato mund të integrojnë këto zona në ekonominë dhe shoqërinë moderne, duke lejuar banorët të ruajnë vlerat e tyre kulturore. Kjo ndihmon në ruajtjen e bukurisë natyrore dhe siguron që zhvillimi të jetë i qëndrueshëm. Rrjeti i infrastrukturës përfshir rrugët dhe komunikacionet, përmirëson sigurinë dhe përgjegjësinë në zonat malore. Kjo është një rëndësi për përmirësimin e kushteve të udhëtimit dhe emergjencave shëndetësore. Investimet e qeverisë, komunës dhe investitoreve private në infrastrukturën e zonave malore krijojnë një mjedis të përmirësuar për zhvillimin ekonomik dhe përmirësimin e cilësisë së jetës së banorëve. Ky zhvillim i qëndrueshëm ndikon pozitivisht në afat të gjatë në aspekte sociale, ekonomike dhe mjedisore të këtyre rajoneve. Një projekt madhor dhe tet i rëndësishëm që këtë ditë është duke zhvilluar është zgjerimi i rrugës nga fshati Llovk deri në fshatin Selisht. Ky projekt u fillua nga aktivisti Mark Nicoliu Gjuraj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili fshatin Selisht i dha edhe një pamje të re me parkun e punuar aty. Zoti Lugjuraj po realizon projektin e zgjerimit të rrugës 2.8 km në qësi 6 metër me vlerë prej 20.000 euro. Ky është edhe një projekt tjetër i bashkëpunimit të mirë mes diasporës dhe komunës së Tuzit, i cili do lidhë grudën me Trieshin dhe gjithë Melsinë. Përmes bashkëpunimit mes komunës dhe qeverisë do realizohet edhe asfaltimi i kësaj rruge deri në fshatin Muzhec të Trieshit. Gjatë organizimit të një dreke për gëzimit të punimeve të përgatitur nga Mark Nicoliu Gjuraj, ku ishin të pranishëm kryetari i komunës Lindon Gjelaj, deputeti Nikol Camaj, drejtues të subjekteve politike shqiptare, Vazria Lulgjuraj, mësua më shumë për rrjedhjen e punimeve të cilat kanë filluar para 15 ditëve e të cilat duket se do përfundojnë para fatit të parapar brenda një muaji. Përmirësimi i këtyre aspekteve shpesh ndikon pozitivisht në vendimarrjen e tyre që janë larguar si në zonat fushore apo diaspor, ndihmon në kthimin e tyre dhe krijon një perspektivë më optimiste për të ardhmen e këtyre zonave të trashëguara ndërpresën nga baballaret. Përmes kësaj interviste duhet përshëndes gjithë qytetarët e komunës Tuzit. Kjo është një vazhdimësi e projekteve cilat komuna e Tuzit i ka para parë, por këtë rast me ndihmën e bashkëgatëtarit ton Mark Nicol Lulgjuraj, i cili ka investua në hapjen e rrugës, dhe më thënë kësaj rrugë, cilën komuna e Tuzit do të përfundoj komplet me asfaltimin e saj. Si që dini edhe ju, edhe si gjithë qytetarët e komunës tonë, do më thonë, komuna e Tuzit vazhdon realizimin e projekteve komplet në gjithë malësinë. Kemi projektet duke u realizuar, është rruga në qendër të Tuzit, është rruga rreth stadiumeve që sot ka njësë asfaltimi i saj, shpejti presi me lajo të përfundohet, rruga ku sot gjindemi neve, por edhe shumë rrugë tjera cilat do të lidhin komplet malësinë. Me këto aktivitete, apo me këto punime, apo me këto realizime, qytetarët e komunës tonë do të kenë mundësi më të mira për funksionimin e tyre në kuptimin e levizjes, rrugave të reja, apo edhe projekteve tjera cilat janë paraparë për të realizuar. Kjo rrugë do të lidhë fshatrat e malësisë, do të lidhë këtë vend me Trieshin, ku unë besoj, jo besoj, po jam i bindur se qytetarët e komunës tonë do të kenë më të lehtë qarkullimin, por jo vetëm qytetarët, por edhe gjithë ata që do të vizitojnë komunën tonë në aspektin edhe turistik edhe mënyrave të ndryshme.
Atëherë do të thot në bashkëpunim me diasporën, siç tham, janë realizuar disa projekte që është edhe rruga e re që sjell deri në fshatin Pikal, pastaj edhe deri në fshatin Llofk, kështu që edhe kësaj radhe do ketë një bashkëpunim pra deri në fshatin Selisht. Por do të di sa i përket edhe bashkëpunimeve të tjera që ishte edhe projekti i ujësillësit. Do mbështetet këtë projekt. Normal se ujësillësi do të realizohet, domethënë në këtë zonë, këtë vit sigurisht do të punohet në realizimin e asaj, por jo vetëm këtu, por kemi edhe aktivitete tjera, të cilat janë në realizim e sipër në bashkëpunim me bashkëvendasit tanë në diasporë. Duhet të ceki se aktivitetet të cilat të këtij llojit në komunën tonë janë aktivitete të cilat dëshmojnë lidhshmërinë e diasporës me vendinën e tyre. Edhe përmes kësaj interviste, ftoj të gjithë bashkëvendësit tanë të cilët janë në diasporë se sipas mundësive të tyre të lidhen me diasporën, me investime, me projekte, me gjëra të cilat ndoshta në një të ardhme do të kenë vullnet me u kthye se të jetojnë këtu. Kolja Lugjuraj, si prisi Vllaznisë, më ka autorizuar që në emër Vllaznisë të përshëndes të gjithë prezent. Në radhë të parë, përshëndetja u drejtohet udhëheqësisë komunale, por edhe të gjithëve që janë prezent, edhe ju si media, edhe udhëheqësve të punimeve, se me thyë këtë shkam nuk kanë lehtë. Unë e di se pa rrugë të mirë, nuk ka komunikacion të sigur, nuk ka standart, nuk ka jetë, si themi, edhe rrugë, posurave tonë se rrugë i lidhin, e i bashkojnë, e afrojnë njerëzit. Edhe pa rrugë të mire të asfaltuare, të modernizuara, nuk ka turizëm. Me fjalë tjera, nuk ka ekonomi. Prandaj, shfrytëzoj rastin, që ati që ka dhënë më shumë të për rekonstruimin e kësaj rrugë, për zgjanimin e saj është Manikoll Pietrushi, të cilit i mbaj pak edhe të mërzitshëm të ju falenderua, por ai për çdo ditë e më tepër nuk e bën për falënderim, por e bën se ja ndje zemra, e ja ndje dëshira e vullneti i ti si banor i lasht i kësaj ane. Çdo të mirë ati, si edhe mbarë diasporës, dëshroj të ceke me këtë rast. Së në vitin 1987-88, falë diasporës, është ba modernizimi dhe asfaltimi i kësaj rrugë e parën rrëndë së suks prej Bojinit dhe në Selisht. Rrugën prej Selishtit dhe në Trisht, presim se do të asfaltojme, do të modernizojme dhe të lidhet edhe gruda edhe mbarë malësia. Të ditë se kësaj të është komunikacioni sigur, e atë rrugë e ka rekonstruat diaspora, a uheci asaj rrugë e ka qenë indjeri, Marcel Margila, i mësuas, e prinsë uheci, e bundetari pashu. Dëshroj të falenderojme dhe vllaznin, në Nucullaj, që të një njëpte e fshati syrë, të cilët nuk pritojnë, edhe dëshrojnë të punojnë, edhe kanë me vazhduar për sëri, prandaj, me këtë rast, dëshroj dhe herë që kjo rrugë të jetë për të mbarë, jo vetëm për banorët e Selishtit, e Transuks, por të gjithë të cilit do të kejnë rast me shfrytëzua edhe me shkua me vetura. Se kjo është shumë ma sigur se sa mera rruga gjatimnit, po sa qërisht mërë për ljuhare, për atje, është bora, atër edhe trieshi. Këto, aria, ajri i cemit, nuk e lenë shumë borën me cendrua, edhe komunikacioni ka me kënë, edhe kjo i sigurët, e pa pasoja, e pa fatkecinë. Dëshëroj që rastet e këtila, për urimesh e për gëzimesh, e kësi pari, si shtonë Amerikanë, të kemi dhe në të ardhmen, menimin e komunës, edhe diasporës, e shfrytëzoj rastin që edhe diasporën, me Mark Nikollën të gjithë i përshëndes, të ju dëshiroj çdo të mirë, edhe ata të kenë rast të ta shfrytëzojnë këtë rrugë
kur do që të vinë në vizit vendlinjit. Parit, mirë se keni ardh, ju falenderoj në prezencën tuaj. Sparit, do mja fillua me një pamje kronologjike për punimet e kësaj rrugë. Janë fillua para let 12 vjetë, noshta kome gabua me data, por ideja për mu fillua kjo rrugë pe i dinoshet, përpi i kalë, le o ba një tubin, o formua një këshil, le kanë prunë vendimin që duhet mu hapë rruga e re pe i dinoshet deri dhe në pi i kalë. Aty janë ka iniciator, Gjeka Gjon Lekaj me familje, sekretar bashkisë lokale, në atë kodë, në atë moment, a ke kolloci, dhe e kanë prunë vendimin që duhet mu hapë rruga e re. Por, për mu hapë rruga e re, është nga i nevojqim plan projekti i rrugës. Plan projekti i rrugës ka kushtua 10.000 euro ose 12.000 dolar. Për projektin, e kësaj rrugë ka kontribua vllaznia apo vllaznit Gjon Lekaj, dhe i kanë la ato të hola, për mu punua projekti i kësaj rrugë. Para 7 vitesh vendoset që të hapet rruga e re për rratë suks, që është dinoshe deri një api i kalë, le një kontribut të math kala Ljubo Roku Stanoj. Hapet rruga e qile, deri në pi i kalë, kurse me të natëm letën formohet, le fitojmë komunën tanë, le komuna i formon bashkësit lokalit e reja. Një pej bashkësive lokalit e reja është bashkësia lokalit Razesuks. Le na jem angazhua për të punojmë për këtë vend. Pari investim, le do me thanë, bugjeti që e ka para pa komuna për bashkësinë lokale Transuks, është kanë 50.000 euro. Le na si këshilli i bashkësisë lokale e vendosim që ato pare t'i ndrentojmë në gjanimin e rrugës pi i kalë kisha e gruz. Pse pese ki këtë punë? Pse që është pi i kalë dherë të kisha e gruz, i kem pa 22 hisenik. La fort për anësi, që pej 22 familje, kur kush nuk e ka banë një problem, po të gjithë e kanë shua malin e vetë, toknet pare e vetë, e kanë thamë merni, hapni, regulloni e rrugën një ashtu si që mas mirë. Le e kemë përfunua atë rrugë deri të kisha e gruzë. Masa nej, lajmrohet një vla uni, pej diasporet, pej shtetet e bashkuve së Amerikës, Anton Vatalu Gjuraj, le, që është hymjes në pi i kalë, dherin qendret pi i kajës, një kilometre e diqë, zhjanon rrugën që jashtë kënë, ose në bas projektit që ja ke për para, që rrugë të re, le, zhjanohek rruga dherin në pi i kalë. Kjo rrugë përpichet me rrugë, që e kemë punua para të ytë në pej pi i kalët dherë të kisha e grucë, le komuna, nëpë kontributin e vetë, le investon një, do me thanë, joj vogel investim, 600 mish, le rruga pej i dinoshet dherë të kisha e grucë, asfaltohet rrugë me dy lajna. Masa nej, na si bashkësi lokale e kemë pa të vendosun, e kem pan planifikuam që rruga, kjo rrugë do të vazhdoj përselisht dhe për trijesh. Kurse ish kryetari
i komunës së Tuzit, dhe sot ministri, zotni Nik Gjelushaj, e mira tona të punë, thot, duhet me vazhdua këtë rrugë, e duhet me e punua këtë rrugë, e duhet këtë rrugë pa tjetër me lidhë me trijesh. Por, duhet me prit pak. Mark Nikola thot, nuk do me prit, por do me vazhdua me punime. Ai i drejtojët komunës, fol me stafin e komunës, merën vesh, bjen dakord, që të vazhdojët rruga përselisht e ma tuti. Ka investua 40.000 euro për këtë rrugë si peshih një vetë sot, se si po punohet, qëfar bukurijet ashtu punuan këtë vend, le, është të e me vazhdua besoj sot një muaj rruga dhe një seri që ka me kënë zhenuar. Për Mark Nikolën me fol vetë e kom shtirë, se Mark Nikola ka një mua edhe jashtë kufije e malësis, jashtë kufije e malitëzi, por ka një mua dhe në këto vense, u ka një mua shkollave për tonë malësi, u ka një mua fëmijëve, nëra i kjoftë, njeri që i vepron kështu, nuk ka bothë me i pa veç vullnetin, por duhet me i pa dhe zemrën e zonë si që ka aj. Ka punua, ka veprua, atu e punua, atu e veprua për ditë, Zoti ja ditë, e Zoti ja këtheft, e një falendirim të madhë, e të veçantë për ta, që një ato gjana që i kem andrua na, janë basot realitet. Nduhet me e sek edhe me e përmet se noshta ta në këto punë, si shin ba, mos i të ka. Ele, ideja e deshira e vlazënve Gjolekaj, le Vas Markut, Nargilaj, të cilt, janë organizua, e kanë punua bashk, e kanë qirë rrugën pejt rjeshit, e dhe në katun një selisht. Na, si bashkësi lokale, jemë të gëzuëm, jemë të gatshim, mund i mua në gjdo pik, e në gjdo gjanë, që kjo pun, të përfundohet, e kjo rrugë, t'lillet me trijesh, t'lillet me bjeshkë tanë që i e kemë koritën, se e besoj, ka pyet dikush, pse arsye, a thot, gjdo njeri që jeton në Tuz, pe i shkollës dinosh, sa dvonoj me shkua, deri në Mërbozhaj, a ka dalën pi i kalë. Nuk ka nevoja me kumet, as me matë me metra, as me majla, as me kilometra, si a ma mirë rruga, as nuk ka rezik në këtë rrugë. Tash, si janë një javë ditë ka ra pak borë, ake pak akull, në jute të trieshit, në qaftë rozdesit njërëzit s'kanë mujë më rrugua. E kjo rrugë gjithë mund ka me kënë hapur për tanë malësi. E le besoj kjo e mire e tanë malësis, edhe një herë një falendërim për tanë, a edhe për komunë, pa tjetër se komuna, ka ra në dakord me tanë që i kanë me vazhdua këtë rrugë, ka me lidhë me trijesh, ka me asfaltua në gjanim 5 metra e gjysë, le besoj, kjo është e mira e tanë malësis, e jo veç e mira jona, absolutisht e mira jona, duhet me kënë pa tjetër, se nështëta njërzit kanë me njësë mund këtu në këto vense, e besoj që i s'kanë me i harrua njërzit në këto vense, e le i ftoj, gjithë shqiptarë që jetojnë në diaspor, të marrin idejen, e rrugën e Mark Nikolës e t'investoj në veset veta, se dhe që besoj vetë, maj mali patriotizëm, është me i ruj vetin e vetë, e me ndërtua vetin e vetë, e me i ban përparimin në vetin vetë. E ju, si televizi, bojin, ja vrisin e një, e që kënë ti e disa, thonë në televizion i vogël, ju i një televizion i matë, ju një shpije male, ju në kini një mua në tana mënyra, e kini njoftua tanë opinionin shqiptarën tanë botë me tana këto punime në gjarje që ka bëhen në malësi. Faleminderit për ju shumë.
kur kam dëgjuar për kanë informuar se do të jetë sot edhe kom pas dëshirë se te vllavem megjithëse ai është në Amerikë e na jem këtu në vendlindjen tanë në vendlindjen e tij me dëshirë vullnet kom dalë që edhe unë të përgëzoj me këta shok të gjithë së bashkut për këtë zhanim të rrugës e cila ka me lidhë një mënyrë malësin prej fushë deri në Driesh dhe për Martin Kolt Pietrushin kisha me pas shumë e shumë gjana me thanë veç do të them këta që ai malësori juni, ai vlau juni por dhe vlazni tjerë në diaspor që i kem do të jem krenar se i kem si të til veç do të citoj një prift shqiptari juni cili me koj flamorin dhe më kam janë për shtypi jashtë zakonisht të mla kur tha patriotizmi me fjalë është sikur se pema që nuk jep fryte. E patriotizmi me vepra dhe me punë, ajo është patriotizmi vërtet. E ky me të vërtet është Mark Nikolë Pietrushi, i cili jo vetëm me këtë fillim të kësaj, fillimin e kësaj rrugët, por me veprimtarinë e tij, me respektin e tij ndaj vendlindjes, ndaj kombis vet, ndaj popullatës vet, ndaj gjithë shqiptarizmit dhe gjithë trojeve etnike që zinden kudo në truallin ton, ai është i gatshëm në çdo kohë dhe në çdo moment që të kontriboj fins me zemër dhe me shpirt, se mos të kishte zemër, s'kite me pas as vullnet dhe dëshirë me latë gjitha ato kontribute që i pojnë. Me ba me fillua, me tregua për Mark Nikolë Pietrushin dhe kontribute që i pojnë ai, këtu në Malësi, vetëm kjo rrugë dhe parkun që e ka punua në vendlindjen e ti në Selisht, në vlaznin e ti, se Selisht i është një fshat, një katun që i thomë na, me të cilin duhet më krenarua krejt Malësia dhe gjithë rrethi dhe maj gjani komi shqiptar, në qofë se i këshyrim do kohëna ma të hershme. Vlaznia e Ljulë Marashit, se ne jem gjoks, e ata janë të Ljulit, ne jem dy vlazën, të cilit kanë qenë për paran, njëni ka qenë në Tojeq, ma vonë ka dalë në Selisht, na kem betë në Dinosh aty ku jem gjokajt dhe lëllëgjurajt, ata kanë dalë në Selisht dhe në kohëna ma të egrëta, kur Sërboslavt kishin prependime me dëpërtu dhe me hi, me marë Malësin, i kanë konkretisht në vitin, do me thonë me 3 gusht, 1876, ata si shënjestër e marrin Selishtin, se e kanë di se ku e kanë edhe rezistencën matë male. Tash për me folë për luftën edhe Selishtit, dhe si janë mbrojtë Selishtion, duhet një kohë me gjatë, por ne mburemi me këta njërës, me këtë vlazni, të cilët kanë pa nërë, burni, besë, bujari, fisnikri, zemërës, gjonsi, si kush se për e të regonë sot edhe Mark Nikolë Pietrushi. Me ba me nisë, me i rallit, vetëm donacionet që i ka ba Mark Nikola, për komin shqiptar, për malësort, ata kite mu da një shumë, një disa orë me bisedua, se s'ka vend, s'ka objekt, s'ka institucion, nuk ka familje, nuk ka shpi që ndërtojët në Malësi për nevoja që nuk nuk merë pjesë Mark Nikolë Pietrushi, mos të filloj me të cifra. Për pensionerë tash, unë një në këshilë, veç për pensionerë të në fillimin i pari njeri që ka lanë donacione me i vlerë, prej tash pecek i vlerën, se vlerat nuk kanë e lashë rëndësi, po kanë rëndësi për njerin që i ne pas 5.000 evra i lenë, vetëm vetë i ka lanë vetëm për me ndihmua me riparua klubin e pensionerëve ku bashkon nga gjitha trojët e Malësisë. Për Mark Nikolë Pietrushin dhe veprimtarinë e tij,
mund të them se diçka është i veçëm dhe i posaçëm. Ajo zemre e ti duket është e gjane e madhe sa kjo suk. Ajo është diçka që edhe në precisia diaspora, por ajo është diçka i posaçëm ndaj të gjithëve. Punimet ecen shumë mirë, ma mirë se që kem prit, mashinat punojnë, tash 15 dit, kem me cimi e 200 metra, punët e në gjithë kanë regull. Dëshrojmë me disa fjallë të shkurta të përshëndesim zotnin Lëgjura i Markun, kjo është në egzoshin rrugën, kam qef që janë atat knaqën, lëton Lëgjurajt, lëton se lishtin është shumë i knaqën, lëtë kretë malësia, me punë që i kemë bëllë, me punime që do t'i bëjmë. Kështu do të vazhdojmë me punime. Hala nuk është krye krejtësisht, por këta që i kemë krye ka allë disa përmirësime, por në regullë është, knaqën janë tonë. Jeni knaqër se si po vion, do të thotë sa maqineri është dashur, sa edhe personel që të jetë angazhuam, dhe kur pritni që mund të përfundohet? Pa i kemë tri mashina, tash për tash që i punojnë, për gjithë cilën ditë punojnë tu, tri mashina. Janë ka punojnë, fazat e pare janë jena pastrimi me kove, pas të tyna shkon qëkici hidraulik, dhe mas tyne shkon një bageri vogël që e pastron pak rrugën pe i zallit e lolejet. Na e kemë pa para pa rruga që do të, që janë 2 km 800, rrëthje 100 ditë punët, kemë nalë që bila para 100 ditë punët, kemë vje me kryve, tash 15 ditë që të tash të dhe ma parë, jemë të e punua, bila dhe jaj 25 ditë, i moj ditë mas lakë ditë punët, kime vje që do të përfundohet. Një vazhdoft koha në favorin tonë. Falemderit. Falemderit të ljusë televizionin bëhin, këta kjoshin e këzoshin rrugën, lau përshëndesim. Thank you.